sot do të zbulojmë nga afër një perlë natyrore, kohët e fundit ka filluar që të promovohet dhe të sugjerohet nga të gjithë. Do të shkojmë sot te Syri i Sheganit bashkë me Drini nga Drini Times. Përshëndetje Drin dhe na thuaj tani si do jetë gjithë ky udhtim. Di që është një pikë turistike, një destinacion që çdo ditë më shumë po tërheq vëmendjen e turistëve dhe ne duam që ta zbulojmë sot. E vërtet është që Syri i Sheganit është një nër destinacionet më të bukura të veriut të Shqipërisë. Edhe sa të kena rastin që me shku me bën një vizit dhe mënyrën se si po shkojmë ta vizitojmë është pak më e veçantë. Ne nuk po shkojmë atje me atë që rëndom quhet turizmi i lugës, që ne po shkojmë direkt te restoranti, por ne po shkojmë atje me lundër edhe që po bëjmë pak aktivitet fizik gjithashtu edhe po eksplorojmë florën edhe faunën e zonës. Në lidhje me sigurinë e lundrimit me kanoa, ju lutem mani ton kohën jelekt e veshun. Ju lutem mojeni në pjesën e lugët edhe pjesën e poshtë me pjesën e harkume mojeni poshtë. Dhe gjithmonë nga njëna ana ose nga ana tjetër, gjithashtu mundeni mu kombinu edhe me partnerin e lund e kanoas. Do të udhtoni në breg të liçenit, ju lutem mos u largoni përtej sepse jena në zonë kufitare dhe nëse kalojmë larg bregut, atëherë mund të rrezikojmë që me dalë në pjesën e malit zi, e cila përbën edhe thymjet ligjit. Unë ju uroj një udhtim të këndshëm. Pasi kemi lumdruar për gati 4 orë në liçenin e Shkodrës, kemi mbritur më në fund në Syrin e Sheganit dhe që ka një mrekulli natyre. Është monument natyre kategorisë së tretë mbrojtur, pra ka status mbrojtje, kështu që ligjërisht është zonë e mbrojtur. Mbrenda zonës së mbrojtur të liçenit të Shkodrës, edhe Syri i Sheganit është pjesë e liçenit të Shkodrës. Ka burime karstike të cilat burojnë që nga Alpet e Shqipërisë, prandaj edhe temperatura ujit është e freskët dhe në një verë të nxehtë pse mos ta provojmë edhe ujin e këtij burimi. Po, edhe freskohemi me këtë rast.
gjatë lëndrimi për në liçenin e Shkodrës për të arritur pikërisht këtu në syrin e Shegani, sigurisht që kishim edhe një bashkutar ose ndryshe një guid lokale. Jemi shumë kurioz të dimë çfarë fshihet pas syrit të Sheganit. E njohim ndryshe qyhet edhe me emrin syni i virit. Janë disa banorë zonës të këtij fshati të Gosha që i quajnë syni i virit, edhe ndryshe si zonë krejt, sepse si ky syni janë edhe dy gropa tjera më anej, quhet Horllon. Hurë dhe në gjuhën e vjetër shqiptarë dhe më thonë grope malë ujë. Si legjendë dhe formimit, pastaj është një pjesë e bukur që njëri i vjen me varë nga pjesë e ka edhe më na, nga moli zinë, fakt. Edhe këtu kanë qenë tri shpia, tre vlezën. Edhe ka pytë të shpia parë për me pritë në shpi, për nuk e kanë pritë. Edhe ka i këtë vlavi dytë, po vlavi dytë nuk e ka pritë që kanë pas gjenë një ekonomike më të mirë. Kurse këtu menohet që ka një shtëpi afundit, po këtu nuk ka pas shumë tokë rreth rreshtit që shohim sa shkëngjitur me liçanin. Ky i fundit më fukaraj e ka pritat. Mirë po, ai i ka mallkuar ata dy shtëpia të para dhe i ka thonë inshallah ju bëhet hurdh. Edhe është formuar si legjend gojdhona që janë bën hurdhona. Kurse ky vllavi i tretë ka lëshuar mbas disa viteve dhe është formuar vetvetiu te kjo. Dhe tani është kthyer në një pikë turistike dhe në një destinacion shumë të pëlqyer nga turistët vendas, por edhe tuaj. Turistët vendas janë nga shumë zonat, sidomos nga zonat e veriut, po që është kontradiktore, asë turizmi vendas ashtu e dëmtua sa më shumë pjesën e syrit Sheganit, për punën e mbjetjeve, për punën e... Kurse turistë huaj vinë dhe më thonë këto edhe pastrojnë ata që na lëmë këto për punën e mbrojtë. Kështu që ju kisha bërë thirrje tonë që është shumë e domosdoshme që ta mojnë pastë. Se fundi në borë të uj, në borë në kopshtin të uj nuk i helni me të rina, kurse këto i leni. Edhe ju lutem që mos i leni këto. Unë të falenderoj dhe nuk ka më bukur se ta mbyllim me një thirrje dhe një mesazh kaq të bukur gjithë këtë rrugtim dhe udhtim që patëm këtu te syri Sheganit.